Dizla D Productions. Halo e menoj, a thu ku po gaboj? Duna me ndryshu, po apet o njësoj. Një jetë, një dik, një qëllim, një dashni, një seno e vërtet. Merr mësim, pilot vetmi, merr mësim. Ti fjale që po t'i thom, fakt është besom, që s'ja vle me dosh kërkon, se qaton që e don, me të gjithçka e ndron. E me kur gjën nuk e ndron, se zemra vesh qaton e don. Zemra jeme s'fol, zemra jeme për ty nin, e ty që s'po tanin, për ty e dhash krejt rinin. Don e din kush jom unë, po kush je ti? Kur gjën nuk po m'shefi, tash ti vet po eci, po eci rrugëve, rrugë që s'ko kthim. Nërzi jam ka kaplu edhe unë me ku mush krejtim. Ti si mu fizikisht, edhe kimi si kujtim. Ki lëndu shpirtnisht edhe du deri në mshim. S'ka mu as një jetë, s'ka mu një piklot, zemër që e deshta, e pas na dosh në kot. S'ka mu as një jetë, s'ka mu një piklot, zemër që e deshta, e pas na dosh në kot. E tash i prej nervoze, e kopa më një e pina, ja nisa me borima, këto fjallë që pi thon, ke pi zemrës teme kanë dol, pi zemrës teme të helmume, t'vro me ca katume, është tfoje yt, pse kjo zemër është e shkatrume, se unë ja nisa me t'harrume, sa nisa me vet, kom thonë që ki me kuptu, kur vet ki me met, jeta ty pas ka mashtru, e mu pas ka tradhtu, s'di pse gabova që ty të thash të du. Dizla D Productions. Dizla D Productions.